Nëse shpresa e qeverisë ishte të fuste më tepër para në buxhet duke rritur tatimin mbi dividendin nga 10 në 15%, kjo ka rezultuar jo vetëm e padobishme, por edhe me efekt negativ. Investitorët më të mëdhenj në Shqipëri, të cilët zotrojnë banka, kompani celulare dhe bizneset të tjera të mëdha, janë treguar të shpejt duke transferuar të ardhurat e dividendit jashtë. Lajmi i konfirmohet nga Banka e Shqipërisë, e cila në bilancin e pagesave sqaron se të ardhurat nga investime debi, që është zëri i transferimit të fitimit të firmave, është trefishuar në vitin 2014. Ky grafik tregon se nga 82 milion euro që ishte transferimi i fitimit një vit më parë, në fund të 2014-s parat që dolën jashtë kapën vlerën e 242 milion eurove. Rritja ka qenë e madhe veçanërisht në 2-3 mujorët e fundit, kohë kur qeveria kishte vendosur përfundimisht që do të bënte këtë ndryshim në taksa. Të ardhurat nga tatimi i të ardhurave personale konfirmojnë këtë fakt, pasi jo vetëm që nuk është realizuar, por është në rënje me 40 milion dollar, krahasuar me një vit më parë. Në rënje është edhe tatimi fitimit si për muajin janar, ashtu edhe për shkurtin.